Përfaqësues të byrosë kombëtare të hetimit, oficerët policisë gjyqësore si dhe administratorë shtetror nga Agjencia e Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara mbritën në mëngjes në mjediset e televizionit Ora. Ata shkuan për të zbatuar vendimin e dieshëm të gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për konfiskimin e pasurive të supermarketit Yllin Droqi, si i dyshuar nga drejtësia për trafikim droge vite më parë. Drejtori i informacionit në RTV Ora, Brahim Shima, thotë se televizionet dhe gazetarët nuk janë prona materiale si gjithë të tjerët dhe mbetet i zhgënjur se si po trajtohet çështja e lirisë shpresë dhe lirisë së shtypit në këtë rast. Media nuk mund të konsiderohet si një dyqan kafe në që se banalizoj, por konsiderohet si një punë intelektuale e gazetarve, cilët janë në teren çdo ditë, duke mbledhur informacion dhe duke i parashitur në mënyrën profesionale për shikuesit. Pra në këtë kuptim, unë do doja të ndaj atë çështjen me zotin Yllin Droqi dhe media, se konkretisht media është në presion. Policia gjyqësore dhe BKH morën në dorëzim median dhe nisën inventarin e pajisjeve teknike. Administratori i shoqërisë Farudin Arabi theksoi disa herë se ndaj gazetarëve nuk do të ketë asnjë presion, sa ata mund ta vazhdojnë punën e tyre normalisht derisa për çështjen të shprehen gjykata të niveleve më të larta. Kjo nuk është përfundimtare, i thash, është një vendim i një shkalle, i një gjykate të shkallës së parë. Nuk keni marrë akoma pjesën e shqetësuese dhe interpretuese që ka, do të bëjë gjykata e shkallës par. Mi bazën kësaj, kemi kone mjaftushme, ka kone mjaftushme përfaqësuesit tuaj ligjor për apelimin, kur të shprehet gjykata në formën e prerë, edhe atëherë kur të marrë formë të prerë vendimi, puna nuk ndërpritet. Por gazetarët u shprehen mosbesues për vazhdimin normal të punës në kushtet kur stacioni është konfiskuar nga shteti, administrohet nga shteti dhe liria e fjalës është e kufizuar dhe e dhunuar vetiu. Zoti Shima, drejtuesi i redaksisë së lajmeve, thotë se prej më shumë se 2 vitesh televizioni dhe njerëzit e tij janë në presione të jashtëzakonshme për të ndryshuar përmbajtjen e lajmeve të tyre për motive politike dhe se me aktin e sotëm dhunimi i shtypit në Shqipëri arrin një kulm të ri. Sfondi, nëse shikoni, të gjitha media po konsiderohen si kur bëjnë shantazh dhe angjëllëvënëse. Do më thonë, e shikon përditshme në reagimit për plasjet mes gazetarve, në deklaratat e kryeministrit, pra së fundi i ke thuaj se për çdo media që publikon, qoftë një lajm kritik, e konsiderohen shantazh dhe angjëllëvënje. Pra kjo duhet zbardhë një herë mirë, qoftë një media bën shantazh për përfituar diçka, sigurisht që do të shkojë përballë gjyqit. Sipas prokurorisë së posaçme SPAK, Yllin Droqi, pronari i televizionit Ora, rezulton të jetë arrestuar në Turqi në vitin 98 në emrin Xhemal Pasmaçiu, si pjesë e një grupi të trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike, ndërsa sipas autoriteteve italiane, shtetasi Yllin Droqi, alias Xhemal Pasmaçiu, është referuar tek autoritetet gjyqësore për përfundim të një operacioni si organizator i trafikut të drogës për llogaritë e një grupi kriminal i përbërë kryesisht nga shtetas shqiptar dhe se ai madje është arrestuar në vitin 2015. Në prill të këtij viti, biznesmeni shqiptar u përfshi edhe në listën e personave ndaj të cilëve Departamenti Amerikan i Thesarit vendosi sankcione për shkak se, siç thuhet në deklaratë, ka shfrytzuar mediat që dikur i ka pasur nën kontroll për të ushtruar shantazh ndaj qytetarëve shqiptar nëpërmjet kërkesave për para dhe blerje të reklamave në këmbim të ndalimit publikimit njoftimeve negative në media. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.